A që të jeton, baca Që Zub? tu jetoj, që të farë, Që të dhumë ketë. që të dhumë krejt që. E kjo në fotografi kush është? Unë jam gjatë luftës. A ti, dhe më unë kërë konë pjesë e ushtrisë, a? Po pjesë e ushtrisë. No, që ke? Po, Mashallah. Që që jam nga ta Adem Jashari. A, Që ky, po. Vallaj, kam nevojë drejt me thonë për që tu ilaçe, Sa po kushtojnë këtë zakonisht? 70 euro kushtojnë këtu në mujt. 70 euro në mujt. Po. Ti 120 euro benzin. Unë e kam 120 euro, a me pagu rrim, a me pagu ujë, a me pagu bërllok, a me pagu buk. Banjën, a ki banjë? Po e kam një banjë që aty plot. A i plotëson kushtet ajo? Po ne kemi fitu një liri, po edhe kjo s'po na vjen. Para kohë me dek s'po mujshë. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Skënderajt, kemi ardhur me e vizitu një 80 vjeçar i cili jeton i vetëm. Po shkojmë na pja hapim derën, po shohim qysh e ka gjendjen, po ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Na mësu veç me trokit veç nalt. Do me thonë, sa e thjesht është që njëjtë. A s'ka ka njëjtë, janë njëjtë ka. Mirë mëngjes, Mirëmëngjes. a je çua ke flet? Po, që, A je mirë? po si je? A do mysafir? Po, më që Që shi? Vallahi, po që. Qa po ban? Vallam që këtu. A guxojna me ima edhe? Po, po që shi hen. Hajde. Vallam hen. Hen që. Hajde, Alben, edhe më shele që atë. Ah, mashallah, që ora? Po këtë ora mi kanë pru që 4 vjetë. Që 4 vjetë? Vallahi, ko. Se më prish aloa? Që këtu në mjetë këtu, kush që hanë s'ko. Që që ki emnin? Zub Dajoku. Zuk Dajoku. Po, Sa vjetë i ki? 74. 74. 74. Mashallah, i gëzafsh. Faleminderit. Që shi me shëndet? Kur qysh para një muaj e kum pas një sulm zemër, Aha. mi kanë gjitë një dy stenta, me qëto ilaçe, po ty bën po kam i ble, Apo? jo ty be se kam A që të jeton, baca që Zuk? tu jetoj, që të farë, Që të dhumë ketë? që të dhumë krejt, që. Që sa je këtu? Jam që një 13 vjetë, 13 vjetë. po. Ku je konë ma herë tu jetu? Ma herë në katë në Rakinicë, Në Rakinicë. po. Edhe qysh po jeton, baca Zuk? Shumë është shtirë. Vështirë. Me një penzion 120 euro, Aha. katastrofë, shumë shtirë, shumë shtirë. A po ta qel derën dikush me të nimu diçka? Valla, jo bre, Jo. jo ty be. Unë e pa ta kërku pe juve si shoqat, Aha. me siguri ka një vjetë, Që një vjetë që lajmëru. po që një vjetë jam lajmëru, Aha. edhe mo kur nuk pata kur farë, Po, po më se- tregun do që ti je me Aha. të shoqat, Po. mos më shumë me ta gjithë numrin, po Po tash ka orani, baca Zuk, se ka kallabllak shumë. shumë kokolla blak më dima, që Aha. mu në mu më mu, më kishe pështu. Po, me emër të Zotit. Valla, Ma, me kam zotit. shumë problem për çdo muaj që tu gjashtë kutia do të mi përdor Aha. për shkak stendau. Qysh pja del? Apo mundesh me dal Po me i tua, me jo? zor, Me zor. me zor, me zor. Po më ndihmojnë disa në furë, drejtën me tha ka herë qëllojnë dëm, ma paguajnë i bukë që su, ka herë më ndihmojnë disa shok, Mhm. kësi vjetër, gjenerate e vjetër që janë se tricë njohin më kërkonin, Po. me gjenerate e vjetër. A, pas e ka gjada kapuqa i paske. po, A je marak se në të ka bujava? je, këta më kanë met, krejt jetën nuk më bo që këtu, e më kanë met, bërë një, herë ma bike një, herë dikush, herë dikush, Aha. herë dikush, herë dikush, herë E kjo në fotografi kush është? Unë jam gjatë luftës. A ti, dhe më unë kërë konë pjesë e ushtrisë, a? Po pjesë e ushtrisë. No, që ke? po, Mashallah. Që që jam nga ta Adem Jashari. A, Që ky, po. Zoti shpërbleft. Shfaj, to ishallah Për çdo toni, kontribut që ke dhënë. ishallah toni shpërblen Allahi që kanë dhënë këtë kontribut për shterim. Që Amin. kemi bo. E a pe merr thot veteranëve penzion? Jo. Pse? Se unë edhe një Rakip Jashari i cili ka vdek, Zoti më shiroft. e, ka qenë bile në Soharek në kohë të funit në atë shtëpinë e pleqve. Okej. Edhe na kem pas do tërheqje për shkak të 70.000 falsave që janë konë. Mhm. Po bonën 70.000, Po. edhe na dham në tërheqje dhe Okej. asaj asaj ai diq, unë meta veç kryesore nuk morëm Po. si veteran. Mm. Tek qëtash jam ka bërë Albin Kurti 200 se kanë pas. Po. Në vogël po qëtash. E, Mirë, po shtet nuk kem për momentin, se me pas shtet mot ju tash mi hjek gjysën, Mm. na jem kon luftë, dikon 13 deri në 15.000 vetë. Okej. Mas luftë 70.000 u bon burr e hangrën këtë shtet. Po. Po çka mi bu? A llogaritën edhe ata që kanë bë buk? Si pjesë e Po, ushtrisë ajo. po, po, po. Edhe ata, okej. Edhe ata llogaritin si pjesëmarrës, Aha. po. Se ndihma kanë dhonë, se mos me pa dhonë bukë, s'ish mujtë kush me jetu as një minut. Po. Po. Qëtu po flen? Qëtu flen, Qëtu. qëtu, qëtu, qëtë gjendje kam. Na. Zoti të ndihmoftë. Faleminderit. E për çka e ki nevojë më të madhe, baca Zuk? Vallai, kam nevojë drejtë me thonë për qëto ilaçe, Sa po kushtojnë këto zakonisht? 70 euro kushtojnë këto në mujt. 70 euro në mujt. Po. Te 120 euro benzin. Unë e kam 120 euro, a me pagu rrymë, a me pagu ujë, a me pagu bërllok, a me pagu bukë. Ah. Problem, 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 e s'di qysh u paska çu Allahi, s'e kum besua, s'kum prit. Këtë banesë kush ta ka dhënë këtë banesë? Këto ma kanë dhënë mas luftës si veteran i luftës, Aha. komuna. Po. Po është pronë e komunës. Mm. Veç atyre nuk i intereson jeta ma. Ta kanë dhënë këto, bën çka dush edhe të më jeta. Po. Gruaja kur të ka vdek gruaja? Po, luftë. Luftë, fëmijë s'ki, a? Ja, ja, s'kum po. Jo. Ja. Ah. E, baca Zuk. Po. Po, këto janë ditët e fundit, 74 vjetë. Jo, ato Zoti e din, Po, po, Zoti inshallah e të jap Zoti shnet Inshallah, për jetën që ki, inshallah, për para. Inshallah. Inshallah. me bu. Në shpi t'pleqve s'ke menu në me shku? E, jo, deri sa ende Allahi më lejon pak me qarkullu me ecë, jo, Aha. nashta do të bjerë ajo ditë, Po. me ditë. Kështu, apo të vjen dikush me najt me ty këto, a? Po, Me bo vin- shoqnia. Vinë ka herë, janë do, janë me do ish shok të shkollës vinë, Mhm. ka herë rrallë kështu dalin, po vinë 5 minuta, 10 minuta edhe ecin. Po orë ku e shtirë, gjithkush veç problemet e veta, punët e veta, shtirë, Po. shtirë. Për pas para që pas ke nevojë për ilaçe, a ki nevojë diçka tjetër? Këtu në banesë, apo të mungon diçka? Po, këtu mungon gjithçka, po, s- Çka, fol. po, çdo gjë. Hajde, përmene. Po me pas ne, ne e qebe të reja, ne qërshaf të reja, ne Aha. sena, ne qësu. Okej. Zoti të ndihmoftë, baca Zuk. Shoh, A do më ma dhoni kapuç, a jo? Wallahi, A? Dhe pas e kallabllak pas. Krejt janë vjetër se, A vjetër. krejt janë vjetër dhëmë, Na. deformum pse, pse jo po deformum, që, po e po i merr qatë mona, të vinë, Ja, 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 ke ka i mirë shumë. merre, Ja, ja, ja. Ja s'po marr. Allah, ka me të po si, që ta A janë. mën që ta më na qil, Po, baca Zuk. Që të janë 300 euro i ki, shumë faleminderit. janë prej mërgimtarëve, ata Prej ti kanë qu, po. Shumë faleminderit, shumë faleminderit Edhe për me hongër juve me si- pit kemi ble. Shumë faleminderit për juve si shoqat edhe për aty në vllazën jashtë. A ki frigorifer, a ki... Po kam një frigorifer të vogël që aty po i, Aha. po shumë i A vogël. punon? Herë punon, herë s'punon. A qysh për kalon kohën? A, po, a ki televizor bile? Po E kqyra? kam, e kam si televizor kohën e kalej të kqyr që ton kur gjë tjetër. Ah. Shumë faleminderit. Zoti t'nimoft, Shumë faleminderit. e pas shëndet. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. A e din numrin e telefonit përmensh? Jo, si. Tonin. Tamin po, A e thu? po. Thuje. E, numri jam është 049 Mhm. 316 650. Okej, tash e kanë edhe njerëz numrin e telefonit, e kanë me thirrë me të nimu, me emër të Zotit. Po, a? Po. Shumë faleminderit. Hiç Shumë kur gjë. faleminderit. A më me të përqaf një herë? Po, edhe unë e ty. Zoti të rujt. E pa shëndetin. E inshallah veç kena mu po për mirë. Inshallah. E. A pja kallzon pak që të banesën qysh e ki? A mundu me thirr dikan me ta pastru pak me ta? Po, e vështirë e ka dhe me pastru. Mi jek do sene qa nuk t'vyn qa. Po, po, vështirë e ka dhe me pastru, se është llam, llam, llam e vjetër kjo vetru që 13 vjetë, llam krejt. Na. Po. Ani baca Zuk. Na ban halal leve. Jem në ba Allah, ju shumë faleminderit. Tjetër sen qa ki nevojë tjetër sen? Jo i më rekur gjë se të na, Banjën, a ki banjë? po e kam një banjë që aty plot. A i plotëson kushtet ajo? Vëllai me Mos edhe ajo llam, po s'kem çka me i bo. Mm. Shumë faleminderit, Hiç kur gjë. shumë faleminderit. Na ban halal. Rri që të na po t'i bina ushqimet si tash, që t'i kena ble, Ani faleminderit shumë, edhe i rahatën tani ti inshallah. ani faleminderit shumë. Hiç kur gjë. Një rast në rrethun forca serbe edhe një ting, një tank me të lëq. Edhe na me të më të rrethun. Mirë po ata i lanë tanka tjera edhe shkun. Me nxjerrë tankën. Edhe na nëpërmes atyre tankëve kapërcim edhe sot jem gjallë. Ky ishte një rasti ma i rëndë që kemi përjetu gjatë luftës. Ha ka pas plot raste kur na u ka vra një një heroj i Kosovës është një një Sadik Haziri, ishte rasti ma i rëndë që ka ekzistu. Ato menjëherë si e boni blozhë, edhe pse toni shumë afër, ato rroke edhe boni blozhë, sot është heroj i Kosovës. Raste kur na u kanë vra shokët para komëve dhe s'kem pas çka bojmë. Kem tërhjek civil shumë nëpërmes forcave serbe pe një pe një zonë një zonë pe një mali një mal për mi pshtu. Kem pshtu me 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 120 civil. Kem pas ditë të shtira, shumë të shtira, shumë të shtira. Ka pas luftë edhe plot shqiptarë që kanë qenë me mjekra që i kanë taku një besimi të madh musliman dikund një një fshati është lanë edhe ata që ndo kur pi lufte. Po, po. Mirë po falë, falë Allahit jemi gjallë sot. Se pa tha Allahi nuk ish shkoj shkinës që po të vrajke. Ish e pamundshme. Po. Sa vjet i ke pas në luftë? Në luftë i kom pas 56 vjet. I vjetër jam konë në luftë, unë po u dasht me hi. Çka me i bo? Falë kem fitu një liri, po edhe kjo s'po na vynë. Shqiptarë që nuk ka të me veti për politikë, do të thotë për shkak të interesave të veta personale, kërë dojnë me bo. As mund me formu parlament, as mund me formu qeveri, as këto nga mas, mas, mas interesave. Shumë jetë e rëndë, jetë e rëndë ardhë, këtë Kosovë. Fukarallak i madh. Po shoqata që që, që ndihmojnë, ku shkonin se ndihmon. Këta biznesmenat nuk ndihmojnë konin, kanë bo pasuni për veti, mos interesoj jeta e kërkuj, po shoqatat para kohë me dek s'po mujshe. Në bukën? Shkoj që tu është një gjelltore që tu afër është shpesh me e besoj edhe pa pare. Është një biznesmen i fort. Mu personalisht shumë një më ka një mu, një Les Bekteshi, shpesh me pa pare një çorbë. Shumë faleminderit. Përshëndetje, shumë faleminderit për juve. Ju përshëndes.